Mirë mbrëma, miqtë të dashur të emisionit Privesh, besoj që jeni mirë dhe mirë se po takohemi sërish bashkë edhe këtë shtunë. Mbrëmë në sonë të menisim një material që ka të bëj me dizajnatorin tonë të famshëm, mikun tim të dashur, Valdrin Cahitin, për të cilin sonte nuk do të flasim se si ka veshur ndonjë yll kosovar apo edhe ndonjë yll ndërkombëtar. Sot ai vjen në Privesh për të na treguar se si po i kalon një ditë i izoluar në shtëpinë e tij së bashku me bashkëshorten dhe vajzën e tij Bellën. E ndjekim bashkë në vazhdim materialin e parë në mbrëmjen e sotme me Valdrin Cahitin. Emri i tij nuk ka nevojë për prezantim në fushën e modës. Suksese që ka arritur si në vend dhe po ashtu në rrafshin ndërkombëtar e prezantojnë më së miri brendin Valdrin Cahiti. Krijuesi i saj e i shumë krijimeve të veshjeve të yjeve botërore, ndërto Beyoncé e Cardi B, aktualisht po i respekton të gjitha udhëzimet e organizatës botërore të shëndetësisë. Valdrin Cahiti është në karantinë me familjen e tij, bashkëshorten Edita dhe vajzën Bella. E nga atje, Cahiti sot do të na tregojë një ditë të izolimit, në momente që nuk e kemi parë asnjëherë, që nga sekondat e parë kur hap syt për të nisur ditën e gjithë vardimsinë e saj. E shoqëruar nga bukuroshja Bella, kjo është dita në karantinë e dizajnatorit Valdrin Cahiti. Me mëngjesi, mëngjesi i banshëm i karantinës. Tina. Se karantina. Tina. Tina. Oh, no, the book is gone. Can I change nappin together? Can I change nappin? First, the mëngjes i kur e ndrojmë Bellën, i heke pijamat, e veshë Bellën, edhe kalojmë në dhomën e ndajet për mëngjes. Ja, pra, kështu zgjohemi gjitha det. Kështë babin pak? Pastrohemi, ndrohemi edhe vazhdojmë aktivitetet tona. Qa do me vesh tash? Qa do me ungër sot mëngjes? Çka ke qef me hunger? What do you want to eat? Pancakes? What? Soup? A ke qef soup? Cereals? Okay, bravo, Bella, bravo. Good job, good job. Good job, Bella, good job. Hajde me t'indrej shtofër për shkoj. Guto, kemi me play edhe me ongër më njës. Guto, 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 guto. Wow. Të shë këna marrë disa digimet të cilat nuk janë është apër diqme dhe shtona, po dhe marrë për bazë që s'kemi qarë në bogjët ditën. Dhe marrë për bazë që dita të janë pak ma gjatë cena. Unë me Bellën në zhruë më gjesë. Zakonisht për ja pregatis më gjesim së më gjesë. Lëngu në kemi të për bashkë, zakonisht e bojme portokal me një marë me gjengjër ose me kivi me spanaqë, sot me një marë me portokal. Edhe
sot mi përgatis edhe drifra me qumsht të bademit, e pëqenë shumë, me pak puter të kikirikot. Punë të sotshme ka qenë sistemimi i robave, do me thonë këtu kom sistemu robët e fitnessit, këtu kom sistemu dorezat, për të kalu pastaj këtu të robat e plajshit, edhe pastaj këtu të gjaketat dhe kostumet. Keni parasysh, pastaj pashtu dhe këtu kemi kostume dhe gjaketa, poshtë kemi vendosur pantolonat, duke vazhdu me këmishat, të cilat i kemi sistemu dhe mundar, dhe pastaj këtu i kemi dhe paltot. Kemi bu një sistemim total, dhe tani jemi duke sistemu dhe këpucet e mija, sepse ishte një halakam e vërtet dhe në këtë karantin, po risistemojme. Një pjesë të madhe të kohës në karantin, po e kalë duke lexu libra, jëm këthy në një pasion timin të kamashëm, të cilin përshkak jetës dinamike kove të fundit, ishte përtuaj se gati e pa mundur, përvecë në aeroplan ose në ndonjë natë që ishte më pak e lodhshme për të lexu. Dhe kjo karantin më ka gjetë realisht në mesin e shumë librave. Në kulturën time të leximit është një sen interesant që unë kur nuk ujme lexu vetëm një libër, unë gjithmonë lexoj paralelisht 2 ose 3 libra të zhanrëve të ndryshme, sepse më pëlqen kur ndryshoj fokus dhe zhanër brenda ditës ose brenda javës ose brenda muajve në të njëjtën kohë. Momentalisht jam duke lexu Homo Deus, një histori të shkurtër mbi të nesërmen, të shkruar nga Harari, një autor jashtëzakonisht i ndritur dhe i pëlqyer personalisht nga unë dhe gjithë bota. Përveç asaj, një libër tjetër, të cilin jam duke lexu pothuajse që 5 muaj, është libri i mbi Einsteinin, është një biografi mbi jetën e Einsteinit, fëmirinë, shkollimin, pastaj të fillimi i karrierës shkencore të Einsteinit deri te publikimi i tezave të Einsteinit. Dhe një libër tjetër që është i treti, që jam në faqen e 95, është një libër i psikologjisë, i cili është një libër i shkruar lehtë, jo i libër me terminologji të rëndë shkencore, por që është shumë edukativ dhe në anën tjetër është shumë i domosdoshëm, pothuajse për çdo njeri, sidomos për ata që lexojnë dhe hasin terme të ndryshme në literatura të ndryshme çdo ditë. Momentalisht jam tek hipnoza dhe histeria, terme të cilat i kemi ndëgju qush në shkollën e mesme, pastaj i kom elaboru tek Freudi, dhe po më pëlqen shumë, kështu që po shpresoj që edhe këto javë të tjera të cilat kanë mbetë në karantinë, do t'i përfundoj këta tre dhe pastaj do të marr të lexojmë njënin nga këta libra të mbrapa, diçka shumë të lehtë edhe mundësisht ndoshta për fashion tash, po thashë.